Get ready with me për mi kry 100 punë për babinat e binjakeve. SPF i qitë në ftyrë. O, Zot i madh. Përgatitjet nuk i kom kryu hala. Më konë shumë spontan vendosja e hotelit. Veç një punë është kry, më thonë hoteli. Mu ly hala nuk kom vendos ku. Nuk e di qysh kom i bo flokt hala. Tortet, dekori, fishekzjarret, çka tjetër ka met. Gjatë qësaj kohe që kom i kry që do sene, kom ju marrë me veti. Edhe java e dytë u kon shumë, e kom pas në dorë, kom mujtë me na gju ma lehtë se javën e parë, java e parë u kon, qysh e kom tregu, u kon shumë shumë e ngarkume, të na kon edhe dhoma e për majit. Unë du që majit mi pas identik fustanat, ose që do që kom ju vesh, se hala nuk kom vendos kur gjo heq. Edhe, po unë nuk du që me pas njëjtë, se unë nuk jam binake me ato janë bebet e mia, po jo binaket e mia. Unë faqet e kuqe. Kohët fundit po duhet të kafta, po më shkon dora dhe flokët i lo që shto, ndoshta i ndreqi. Okej guys, edhe unë jam gati edhe po vazhdoj me ditën. Mua.